Dalemi tani në zhvillimet politike dhe në zgjedhjet e fundit tashmë në strukturën dhe kupërinë drejtuese të Partisë Demokratike. Do të kemi një intervistë në Skype me sekretarin e marrëdhënieve me publikun, Partinë Demokratike, njerëz dhe antari kryesis kësaj force politike, zoti Edvin Kulluri. Zoti Kulluri, përshëndetje. Përshëndetje, Erti. Faleminderit. Zoti Kulluri, çfarë ka ndryshuar nga kohë më parë ku ajo shpreha famshme, betejas apo ka filluar e Bashës, ju jeni shprehur në atë kohë pra kundër linjës së Bashës, ndërsa aktualisht jeni pjesë e ekipit drejtues të Lulzim Bashës. Në që kuptim çfarë ka ndryshuar? Ka ndryshuar qëndrimi juaj pra në drejtimin e Partisë Demokratike nga Basha dhe më pas do të pyes dhe për grupimin tjetër. Atë, që kemi qartë, nëse po më pyesni për kthimin tim në politikën aktive, në PD, besoj që ptesa e Zotit Basha është një akt politik. Juaj të qëndrimet e mija kanë qënë të qarta të vendosura në VMC për kunder linjës politike që është mbajtur, e cila ka sjell vetëm humbje. Nga ajo kohë kanë rrjedhur dhe ujra tjera, mbas 8 shtatorit ju e dini që përçarja është dhëluar, dhe besoj që mos dëgjimi i kritikës, gjithë grupit kritik, grupimi për dëmë, po dhe personajët tjerë, si Josefina Topalli e Marima dhe si Patozi e tjerë, që nga vitit 2017 dhe në vitin 2021, këto kritika nuk janë gjuar, dhe njerëzit që kanë folur nuk janë, le të themi, nuk janë quajtur partner nga Zoti Basha, por kemi qëndruar secili në llogoret e veta. Ajo që ka ndryshuar është ftesa e Zotit Basha. Në momentin që Zoti Basha bën një ftesë për një nga kundërshtarët e tij, në rastin që si Çamon apo dhe Kadillin, që është ata që i dëmtar, besoj se ky është një akt politik i cili duhet të përgjigjesha pozitivisht. Unë nuk besoj në til që në partitë politike duhet të kenë vetëm kundërshtarët e Zotit Berisha kur i fton ai. Ju e mbani më shumë në vitin 2001-2005, mbas përplasjeve, shizmave dhe konflikteve të brendshme që nisën qymë me grupin e emocionistëve, me Imamin, me Pashkon, me Zogën, me Cekën dhe shumë persona të tjerë, që më pas kryen Aliancën Demokratike, më pas me partinë e Zotit Follo, PDR-n, apo dhe LSZ-n e Dashit. Në vitin 2001-2005, Zoti Berisha bëri gjithë përpjekjet për të rilegjitimuar, le të themi, Partinë Demokratike dhe për të kthyer kritikën e kundërshtarëve vet. Unë besoj që kjo lëvizje është e ngjashme në kushte tjera, patjetër, grupi kritik është shumë i vogël sot. Jemi me gishtat e dorës 3-4 persona që kemi mbajtur një distancë të barabartë, le të themi, edhe nga Berisha dhe Basha për shkak se nuk janë bërë gjëra siç duhet. Në ky është tempi çështjes. Dhe tashmë me ftesën e bërë Zoti Basha, unë besoj që nuk ka arsye që të mos i përgjigjesh pozitivisht. Ftesa ka ardhur gati një vit përpara, jemi takuar disa herë dhe kemi biseduar natyrisht për ato që janë shqetësimet e opozitës dhe si duhet bërë më mirë kjo punë, se kjo çështje. Nuk është problemi këtu kthehen apo s'kthehen unë apo Kadilli, nuk intereson kujt. Jo, e përmenda aktimin tuaj se ju jeni një ndër eksponentët kryesor ndër vitet Partisë Demokratike. Kam qenë vetëm për 4 vite rresht. Po. Por zoti Kulluri, grupi i deputetëve me në krye Gazbardhin nuk e njeh Lulzim Bashën si kryetar të Partisë Demokratike. Keni një koment? Atëherë, unë kam përshtypjen që çështja është më thellë. Nuk e sqarova më kot pranimin e ftesës si akt politik, sepse kanë rënë kushtet për cilat unë ndam, pjesërisht, patjetër. Dhe për këtë pjesë unë jam përgjigjur pozitivisht. Ndërsa kushtet e ndarjes së Sali Berishës me Gazmend Bardhë atë grup deputetësh nuk kanë rënë i dashur Ertil. Pra, zoti Berisha është prapë non grata dhe ata kanë bërë dhe një rezolutë në kuvendin e 8 tetorit që unë nuk kam qenë, kam qenë në imin e tetorit, kam folur bilis. Kështu që deputetët duhet të sqarojnë, a është tërhequr Shtetet Bashkuara të Amerikës nga vendimi për shpallin non grata Zotit Berisha, apo kanë ndryshuar mendjet deputetët në lidhje me shpallin non grata Zotit Berisha. Këtu ka një gjë që nuk shkon, nga pikpamja morale po flasim. Por argumenti kryesor që është përdorur nga zotrin, sepse nuk kanë përgjigje për këtë, se nuk mund të kenë, për sa e shpjegova më lart, argumenti i deputetëve ka qenë që Berisha ka më shumë vota se Bashkë, apo jo? Pra, po bën një zgjedhje pragmatiste. Në qoftë se diskutimi është sasior dhe jo cilësor dhe jo moral, atëherë unë mendoj që Rama ka më shumë vota se zoti Berisha, kështu që rroga mund të jetë hapur për shkuar tek Partia Socialiste, por nuk duhet të gjykuar kështu politikisht. Prandaj po e përdor këtë kundër argument. Argumenti moral nuk ka ndryshuar. Kushtet të cilat gjendet sot ky grupim në raport me rithemelimin nuk kanë ndryshuar. Kështu që në fund po ta sitim të gjithë diskutimin. Kam përshtypjen është një diskutim për vazhdimin e karrierës
unë e konsideroj gabim, do të ishte shumë më mirë që ky grup njerëzish, do unë e kam thënë publikisht dhe i kam pritur një vit e gjysmë, edhe personalisht, të krijojnë një parti politike të tyre në një projekt të qartë politik, të distancuar si nga Partia Demokratike Zyrtare, si nga rikthemelimi, dhe të vazhdonin përpara. Me sa duket nuk e kanë, dhe nuk e kanë pasur kapacitetin dhe interesin për një lëvizje të tretë brenda të diatës, që nuk ishte fundi i botës, se si 2 si 3 nuk është se e bashkon opozitën. Pra çarja dhe ndarja është aty, apo jo? Dhe të tregonin që ishin më të zotët, më legjitim, më të moralshëm dhe më të frytshëm për opozitën. Këtë gjë nuk e kanë bërë se nuk shoh që është një grup i strukturuar politik. Nuk e di a më kupton. Pra nuk janë të qartë. Nuk e përballojnë dot po themi një sfidë politike të mëveçme nga rithemelimi dhe nga Partia Demokratike zyrtare. Kështu që besoj që nuk do përfundoj mirë kjo histori. Tieni sigur që në rithemelim dhe në foltore nuk i pret një krahapur. Ju i keni parë postimin e zotit Murizi para 2 ditësh, të zotin Drit Hoxha, sepse nga pikpamja e tyre, përfaqësues të foltores, kanë të drejtë kur thonë që ne kemi bërë një betejë me Luizin Bashën dhe me ju. Dhe nuk mund të kthehen pa dhënë një arsyetim moral, po themi edhe një herë, dhe të logjikshëm për timin. Në bashkinë me zotin Berishën. A do ta forcoj kjo Partinë Demokratike apo do ta ndaj edhe më shumë? E kam fjalën, do ta forcoj kjo Partinë Demokratike pasi të gjithë ne bashkë dimë kulisat. Kjo ndoshta është hera e parë që Luizin Basha drejton i vetëm këtë forcë politike nga ana e vendimarrjes. Atë do të jemi qartë. I pa punë drejton i vetëm se ka një kryesi, ka një kryekontar. Dhe unë nuk besoj se las, në kuptimin politik, ma kuptove idenë. Në shkëputje nga zoti Berisha do thonë. Po. Tani kjo është një gjë për të parë, unë mendoj që shiko, koha rrjedh, koha nuk rri në vend, i dashur Ertil. Kështu që të gjithë kanë nga një mundësi për të bërë një gjë më të mirë se ajo që kanë bërë më parë. Dhe zoti Bashë nuk kemi pse e përjashtojmë nga kjo mundësi. Gjërat mund shkojnë më mirë, mund shkojnë edhe më keq, mund shkojnë siç janë. Unë nuk përjashtoj asnjë opsion, por fakti që ka shtyrë dorën për bashkëpunim me njerëz që kanë qenë kritik me të, për mua është një shenjë pozitive. E dyta, zoti Bashë ka bërë një kampanjë angazhim që realisht është për të përshëndetur, që është ai për lista të hapura. Se ne do të shkojmë te thelbi i krizës demokratike sot. Do të largohemi debatit Basha, Berisha, Kulluri, Bardhi, Boçi, tjetë. Këto janë fjalë që njerëzit nuk i interesojnë. Qytetarët kanë interesin e tyre në politikë, duan përfaqësim. Me ndryshimet kushtetuese të vitit 2008 dhe kodin zgjedhor me lista të mbyllura, suvereniteti popullor nuk është ushtruar nga shqiptarët. Dhe unë përrej me shqiptim që zoti Berisha vazhdon dhe insiston në idenë që lista duhet të jenë të mbyllura. Pra ti vendosi kryetari i partisë. Zoti Basha ka hequr dorë nga kjo çështje, duke qenë në favor të listave të hapura, unë mendoj se kjo i shërben shumë mirë për fajsimit politik, meritokracisë dhe në fund fundit legitimitetit të parlamentit shqiptar. Sepse ky parlament është ndërruar në një sallë ku kemi 137 vartës të kryetarëve të partive, por nuk kemi deputet që kanë bërë garë me njëri tjetrin, kanë bërë garë me kundërshtarët, janë vendosur aty, kanë hyrë parlament, aq sa ka kapur vizorja, po themi, e rezultatit në çdo qark. E qartë. Kulluri, për shkak ishtë nëse do kësha të kandidoja në zjetë të ashme, nuk të kisha asnjë frikë nga konkurenca, as nga brenda Partisë Demokratike Zyrtare, as nga Partia Socialiste, as më keq nga rithemelimin, se cili të marri votat e veta dhe të shojmë sa peshon të qytetarët. Njëzit do gjykojmë për qëndrimet politike dhe morali dhe për projektet politike që shpallosin. E dyta, Zoti Basha dhe gjithë ekipi i tij, përfshi dhe mua, kemi detyrë që të ngrëmë çështjet themelore që shqetësojnë shoqërinë sot, që nuk është vetëm çështja e listave. Në çështje një zbalancimi shumë të rëndë midis pushteteve, që ka krijuar një qeveri shumë të madhe, në kurrizë të lirisë individëve dhe në kurrizë të autonomisë lokaliteteve, komuniteteve për të vetë qeverisur, dhe kjo ka të bëjë me thelbin e shoqërisë demokratike, me hapësirën e lirisë që kanë individët dhe komunitetet. E kishit mundësinë, u tërhoqët nga kuksi, pse? Nuk e di për çfarë, s'po flisë fare për të çështje. Po flas për autonominë, për decentralizimin. Okej, do ta bëj këtë pyetje. Mendova kur the tek vetë qeverisja thash se do mbilje tek kjo. Po, vazhdoj Kulluri. Po flas për disa reforma urgjente që duhet të vend. Fillon që me listat e hapura, vazhdon me çbërjen e 2008-s, ndryshimin e kushtetuese, ku kemi një kryeministër zotin e përgjithshëm të Shqipërisë. Qoftë ky Berisha, qoftë Rama, qoftë Basha, qoftë unë, qoftë ti nesër, nuk ka rëndësi. Ka nevojë të zgjidhet njëherë mirë çështja e pronës private. Në tillë është një situatë shumë e rëndë me të drejtën e pronës së Shqipërisë, është drejtë natyrore e patjetërsueshme njeriu. Që Partia Demokratike nuk i ka të zgjidhje, Partia Socialiste po e varros
me ligjin privatësisë strategjike dhe shumë, po themi, abuzime të rënda që janë bërë me pranën. Ka një problem shumë madhor, çështja e familjes. Familja shqiptare po të kurret, shoqëria po të kurret, njerëzit nuk kanë më besim te familja. Për shkak të kushteve ekonomike një dhe të një propagande të shfrenuar kundër familjes tradicionale. Kemi një problem shumë të madh me një sistem, me një ekonomi jo prodhuese, tregtare, dash më keq, lavatrishe pasive parave. Që se ky është modeli që duam të japim shoqërisë shqiptare dhe ekonomisë shqiptare, unë mendoj që kjo është gabim. Ktu zoti Basha dhe të gjithë ne duhet përpiqemi të dalim me propozime konkrete dhe mbi të gjitha të komunikojmë me grupet e interesit dhe me shoqërinë sepse jemi mbyllur të gjithë në kafazet dhe llogoret e debateve të brendshme politike që pa them ndonjëherë nuk u interesojnë pothuajse hiç qytetarëve. Si do përfaqësohet Partia Demokratike në Kukës? Nuk u futët në garë për të kandiduar. Do të votoni kandidatin e Berishës, ndërkohë që nga ana tjetër të gjithë ju thonin që ai është nongrata? Tani që Zoti Berisha është nongrata, nuk e themi ne, e kanë thënë Shtetet Bashkuara të Amerikës, të jemi të qartë. As unë, as Zoti Berisha. Për mua, po të ishte për mua, ai ishte lajm i keq për Zotin Berisha dhe për Partinë Demokratike, sepse ka qenë kryetari i partisë tonë për 23 vite, apo jo? Realisht, pavarësisht se në lista regjistra të dhe të tash e o Eduard Selami, nuk ka rëndësi kjo. Situata është e ndërlikuar, pse? Sepse ndarja e Partisë Demokratike në dy palë, po themi, në dy palë subjekte zgjedhore, njëra me siglën e Partisë së Jugut, tjetra me siglën e Partisë Demokratike, krijon një problem në garat majoritare që janë garat për bashkim. Pra, ju dini shumë mirë që nëse Partia Demokratike Zyrtare nxjerr kandidat, kjo është interpretimi im, se unë nuk kam qenë në kryesie dhe nuk kam qenë pjesë diskutimit. Është diskutim post factum, mbasi ka ndodhur vendimi. Do thoni që po saboton kandidatin e rithemelimit. Nëse nuk hyn, thonë pse nuk hyni. Tani kjo hypset brava, zbriset brava, është një pyetje që i duhet drejtuar rithemelimit. Besoj jo Partia Demokratike Zyrtare, sepse besoj që nuk ka një përgjigje racionale ndaj pyetjes që racionale që shtrohet pse nuk hyn. Po të hynin, do thonin po na ishte vota, apo së shumë. Dhe logjikisht kështu i bie, apo jo? Po, tani, po ju ndjek. Meli, ka marrë përsipër të bëjë revolucionin e disa të imagjinar, ka marrë përsipër të rrëzojë regjimin, apo jo? Ka marrë përsipër të bashkojnë partinë. Dhe mua më rezulton që në gjithë objektivat që ka vendosur zoti Berisha dhe Foltorja, që nuk janë asnjë tjetër, vetëm i stafi i zotit Bashkë deri në 8 shtator, kanë dështuar në mënyrë spektakolare si të fitojnë zgjedhjet, si të rrëzojnë regjimin, si të bashkojnë Partinë Demokratike, si ta modernizojnë atë dhe si ta reformojnë atë. Më duket se është shumë e qartë që rithemelimin mbas 14 majit duhet të ulëshin, të reflektonin thellë, të merrnin për isit që u takonin dhe jo të le të themi të fryhen nëpër studio sikur kanë fituar këta 65 bashki dhe jo Partia Socialiste. Mua më rezulton që ka qenë një shuplak shumë e fortë ajo e votuesve ndaj rithemelimit dhe Partisë Lirisë në datën 14 maj. E qartë. Zoti Kulluri, unë të falenderoj për këtë analizë, do të jemi edhe herë tjera. Fundjavë të mbarë dhe besoj do të jesh stadium sot apo nuk gjetë biletë? Nuk pata mundësi, kujtova vonë për bileta, vetë po tash. Dhe patjetër që të kena kam pushtuar tani anti ndeshjes. Faleminderit, faleminderit Kulluri, ishte kënaqësi.